Prokuroria e matit konkludon e timet dhe dërgon dosin në gjykat për skandalin e ndërtimit të ujselës të matit, ku pavarësisht investimit prej 19 milion lek të reja për 65.000 banorot, situata e furnizimit me ujë betet skandaloze. Në pamje, jeni duke ndjekur momente nga inagurimi i rehabilitimit të ujselësit. Prokuroria ka dërguar të pandeu në gjykat Besim Suqin, i shefi financave për njëmët vite resht nga vitin 1997 dhe i në vitin 2008, si edhe Sajmi Ruqin, edhe kuj i shef financash nga viti 2008 dhe i në vitin 2013. Hetimi erdi pas kalzimit të kontrolët të lartë të shtetit, i cili zbuloj dëmin e shkaktuar në vlerën e 18.5 milion legve të rinjë. Kjo shumë financiare ishte deklaruar si e përdoru për investime në ujësielës, por u konstatua se nuk ishte realizuar as një i rjetit të ujësielësit, si që janë zjerje materialeve nga magazinat, të cilat nuk ka shkuar për ujësielësin, po janë shqitur kompanive private të nërtimit. Për të shkak, situatet cilsis në rjetin e funizimit me ujë të rreth 65.000 banorve të rethit madhë, ku përshien Bureli, Klosi dhe 10 komuna është të rënduar. Depozitat e ujtë të pishëm janë të hapura dhe të pacionet e ndryshkura rezikojnë seriosisht jetën e banorve. Ujësiel si LCRI është ndërtuar në vitin 2006 nga një kontribut i qeverisë norvegjeze për rehabilitimin e sistemi të ujtë të pishëm dhe ujrave të zeza në rrethin e Bureli.